Loni është shefi i banketit dhe është saktuar për të planifikuar organizimin e një takimi mes përfajsuesve të Ministrisë të Turizmit dhe shefave të Kuzhinës në të gjithë Shqipërin. A ti i duhet të koordinoj të gjitha punët ndërmjet sektorve të ndryshëm të një hoteli, mitis organizatorve të aktivitetit dhe personelit. A i përgatiti një plan, në aktivitet do të marim pjesë 50 dhe të ftuar dhe lonit do të duhet të organizoj salo në mënyrë të tilë që të ftuarit të në tjenë komot në ata apsirë duke patur mundësin të bisedojnë, ushqehen dhe lëvizin lirëshëm në salë. Loni gjithashtu planifikoi si se do t'i duhet të kujdeset për kuzhinën kryesore, nga ku të gjitha ushqimet duhet të gatuhen në kohë, si dhe kuzhinën dytësore, në mënyrë që ushqimi të shërbehet në kohë. Duke patur një numër të madh të ftuarish, detyrë kryesore e Lonit është edhe koordinimi i punëve të stafit, në mënyrë të tillë që të shmangen vonesat dhe paknaësitë tek të ftuarit. Si një shef banketi me eksperiencë, Duke në tjekur këtë plan, Loni arriti të koordinoj të gjitha punët me stafin dhe organisator e aktivitetit, duke për të mundur kështu që aktivitetit të shkonte ashtu si të shtuet dhe të mos mungonte as gjë në shërbim.